Besoj që edhe ti Bruna ke rënë viktimë e propagandës. Përse? Sepse nuk është Malizi pjesë e Ballkanit. Po ai ka konfirmuar dhe vetë kryeministri, fut zyrtarisht. Kryeministri mund të gënjej Bruna, puna jon si gazetar është që kur kryeministrat na gënjejnë, ne ti themi të vërtetën publikut. Malizi fut zyrtarisht Malin e Zi në Ballkanin e Hapur. Po gënjen pra. Prandaj jam këtu unë që të them që gënjen. Nuk është futur. E pyete Dritana Bazovic, pastaj. Jo, nuk ka nevoj të pys Dritana Bazovic, po njof mënyrën si futet një vënd në Balkan ta. Okay. Duhet a votoj parlamentin. Keni dëgjuar gjë që parlamenti Malit zit votoj futje në Balkan ta? I ke gabim. Po. I ke gabim, për po, Balkan me hapur s'duhet. Ke vet deklarat të Abazovicit, që thot, ky është nga ato vendimet rëndësishme, ky dhe ato problemet e kishës që kanë ata, që meret me 2/3. Pra, dhe kur dim që në Mal të Zi kemi një shumicë që mbështet këtë qeverit pakicës, që është që janë socialdemokratët e Gjukanovicit, që janë kundër, sa po e tha presidenti Gjukanovic para 2 javësh me Vjosa Osmani, që unë jam kundër. Pra, çka ndodhur, ose çdo ndodhë nesër në orë? Një gjë që kemi parë dhe erë tjera. Në takimet e Ballkanit të Hapur ka shkuar dhe vetë Gjukanovici. Shkoj edhe i Kri Rapovic si e kishte para Kri Vukapic. Pra, ka pasur një rol prej, hajde po jam aty, po Ballkani i Hapur asnjëherë nuk e ka pasur pjesë të vet, njësoj si sot, Malin e Zi. Tani, puna nuk është hyna del në aty Malizin Ballkan të Hapur. Puna është, ne që na trajton si dele, ja, po e trajtojmë dhe ne këtu, pse na gënjen kryeministri ynë? Na gënjen për një arsye thjesht, se me Ballkan e Hapur këto ditë ndodhi një skandal. Ministri jashtëm rus na pranoi dy gjëra, që kjo është një nisëm e Vučićit, që Rama gjithmonë e ka mohuar, dhe dyta, që kjo është një nisme mbështetur nga Moska në kundërshtim me Bruxelin që do t'i vaj vëndet e Balkanit të, me Balkan të mbyllur, jo të hapur, thoshte ministri jashtëm Rus Lavrov. Pra ne sot kemi marrë një konfirmim që para ky është një interes serb dhe e dyta që është një interes serb që intereson Rusisë e cila është shumë pragmatike në politikën e saj të jashtme. Çfarë thot Rusia? Rusia thot, më mirë Ballkanit kontrollohet nga ne përmes Serbisë, sesa nga Parisi dhe nga Berlini.